Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, dhe mirë se keni ardhur në këtë ngjarje shumë speciale të fakultetit ton, ku do të ndajmë çmimin e rëndësishëm Konoris Kausa. Kam nderin të flas për një njerëz shumë me vlera të mëdha, i cili lindi në vendet më të bukura të botës. Ai është krenaria e kombit. Në prezantimet ati në për tër botën, a e ishte gjdo kohë ndipari, si në manifestime, ekspozita dhe manifestime tjera. A e u lind dhe u rrit me sukseset të paskajshme, të cilat nuk kanë të ndalur, asot e kësaj dite. Kam bajtur simpoziume në të gjitha vendet e botës, si Amsterdam, Berlin, Bern, Bruxelles, New York, Washington, etj. Me mrekullin dhe aftësit e ti, i lë pa fjall shumë burshtetas të vendeve të zhvilluara politikisht dhe ekonomikisht. Si... Dhe lë pa fjallë shumë burë shtetas të vendeve të zhvilluara, politikisht dhe ekonomikisht. Ishte briljant edhe në vendet e bashkuara, ku të gjithë shtetet dhe ata që na kam pranuar dhe ata që nuk na kam pranuar, Eduard Roketën pandërprerje. Kemi një problem të vogël. Është një njeri i cili admirohet nga e tër bota, ekonomike, politike dhe sociale. Tani kam nderin të ftoj dekanin e këtij fakulteti që të ndaj çmimin. Zonja e zotrinje, profesor, dekan, deputet dhe ju student, nxënës të drejtës e të dijes, unë si dekan i fakultetit, jam i nderuar e i privilegjuar që sot në këtë ditë që shënon dritën e dijes, nivelin intelektual e shpirtëror të një populli, të jem pjesë në këtë event me titullin më të lartë akademik honoris causa. Kyçme. Kyçmim i Bill Clintonit, Tony Blairit, Albert Rohanit, Tayyip Erdoganit, Esali Berishës, si dhe shumë eminenca tjera, i ndahet njerëzve që kanë kontribut të arritura shkencore më të mirë të njerëzimit
në mbjellin e farës të semires, mbjellin e senesmes, botës e lavdis, paqes e lumturis. Sët, jemi të nderuar që në mesin ton është një ri, një e ardhme, astrofizikanti i parë shqiptar, i diplomuar në AUK, me master në Londër e doktoratur në New York, i biri i akademik Misinit, Dr. Fuka. Falemderit shumë, keni për pasu. Dy dritat autobusit, dy kaqërotat knosit, një sy i viqit, pes qynga të biliqit, kanceri sa glom, Mitrovice e ndom, Rënov Kosova Republikë. Faleminderit të nderuar mesafer, zonja dhe zotrin, të nderuar deputet, ministra, kryetar, dhe ju të pranishëm, faleminderit shumë. Qa me fëll, jë milion të në shumë kiri përvasu, përveç e ka morë shmimin, Honoris Kazuza, Birlin Toni, Stife Mesici, Toni Vlerë, jëmë shumë i lumëtën, këtyre tjerëve që jo kini do, e kini dhej. Si jam e lumë të rrëqë, u basin pazot grave, sa qërafat, sa këmisha, sa zhërgjet e këpëzateni, ten teni, nuk kam mirë. Po qa me vo? Tanti calli infiniti.